Krijohet biçikleta e parë me rrota katrore. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nga një biçikletë me këpucë në vend të një rrote deri tek një biçikletë elektrike që mund ta ngasësh në ujë, inxhinierët kanë shpikur një gamë të tërë biçikletash të çuditshme ndër vite, por shpikja e fundit mund të jetë më e çuditshmja deri më tani. Ekspertët e kompanisë thënë që kanë zhvilluar një biçikletë me rrota katrore, dhe megjithse tingëllon e pabesueshme, ajo është plotësisht funksionale, shkruan Daily Mail. Njihuni me një biçikletë pothuajse normale, por me një ndryshim te rrotat katrore. Ky koncept është plotësisht funksional dhe ju mund të hipni, thuhet në përshkrimin e videos në YouTube që tregon biçikletën. Videoja tregon ekipin duke ndërtuar kornizat e rrotave. Më pas shtohen edhe thuprat, edhe pse janë vetëm për estetik. Kjo për shkak se pjesa e jashtme e timonit është e pajisur me një track, do me thënë një shkel që lëviz rreth të gjithë kornizës ndërsa kalorësi pedalon. Rrotat mbeten statike ndërsa pista rreth skajve të tyre lëviz për të siguruar lëvizjen. Krijimi dhe instalimi i rrotave të kubit ishte një nga projektet më të çmendura që kemi bërë ndonjëherë, than ata. Nuk dihet ende se sa kushton ndërtimi i biçikletës apo nëse do të dalë ndonjëherë në shitje.